këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Përdorimi i ujit me gaz për shumë kohë është konsideruar si dëmshëm për organizmin. Shumë prej tyre kanë hequr dorë nga përdorimi i tij. Por cila është e vërteta? Në një publikim të fundit, 5 ekspertë ishin të mendimit se uji mineral është mjaft i shëndetshëm për të konsumuar. Më e rëndësishme që këshillon nga mjekët është kontrolli i etiketës së ujit që blen për të siguruar që nuk përmban kripra apo ëmbëltues shtesë. Dhe i janë mitet e përgënjeshtruara. Miti numër 1: uji me gaz nuk është aq hidratues sa uji normal. Zërat për një gjë të tillë vijnë si pasojë e pranisë së dioksidit të karbonit në ujin e gazuar. Por në të vërtetë, dioksidi i karbonit nuk parandalon hidratimin e trupit nëpërmjet ujit me gaz. Madje sipas një studimi, pas një stërvitjeje intensive, uji i gazuar ishte po aq efektiv sa uji natyral në zëvendësimin e lëngjeve. Së dyti, miti numër 2. Është i dëmshëm për dhëmbët dhe kockat. Acidi karbonik mund të gryejë smaltin e dhëmbëve në rastet e përqendrimit shumë të lartë. Por mos u shqetësoni. Për sa kohë nuk konsumoni 6 shishe ujë të gazuar në ditë, buzëqeshja juaj është e sigurt. Miti numër 3. Konsumimi i ujit me gaz ju bën të shtoni në peshë. Është e vërtetë se konsumimi në fakt i kaq shumë xhepave të vegjël me ajër mund të shkaktoj fryrje përkohësisht, por në perspektivë afatgjatë kjo është një gjë e mirë. Studiuesit kanë zbuluar se uji me gaz shkakton një ndjesi ngopje më të madhe se uji natyral, veçanërisht kur jeni me stomakun bosh. Miti numër 4: uji me gaz shkakton urth. Studiuesit e kanë hedhur poshtë idenë se konsumimi ujit gazuar shkakton refluks, por nëse keni shqetësime të lidhura me urthin, atëherë është mirë të konsumoni ujë natyral, veçanërisht gjatë vakteve. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.